dhe spak kalzimin më, do më thënë që i nxjerr ujin e zi këtij vendi, është kalzimi i Zet Haxhis, i cili duke qenë pran ish kryeministrit e ish presidentit për një kohë gjatë, me sytë e tij ka parë mjaft krime dhe i kalzoi në spak. Edhe tha marr dhe nën përgjegjësi penale. Edhe un kam bashkëpunuar diku me të deri në vrasje që janë bërë. E mori në 2019-ën. Ça viti jemi sot? Dhe na 2019-a dhe deri sot Spaku ka frikë të regjistroj, e ka regjistruar si procedim penal, po ka frikë të regjistroj emrat e autorve atje, që të bëj hetime ndaj tyre. Nuk e shënon dot emrin e Ilir Metës, nuk e shënon dot emrin e Sali Berishës, nuk e shënon dot emrin e ministrave të tjerë, edhe familjarëve të tyre.